Një telefonat trondit policin. Alo, sa po i mora jetën tre vajzave? Sala operative në policinë e Vjenës në Austri është tronditur sot në mëngjes rreth orës 5:20 pasi mori një telefonat ku njoftoi krimin shëmtuar. Ishte një grua e cila denoncoi veten e saj, duke i treguar operatorit të policisë se sapo kishte vrarë tre njerëz. Sala operative u trondit. Sala operative e policisë u trondit edhe më shumë kur gruaja tha se kishte marrë jetën e tre vajzave të saj të vogla. Një grup policor shkoi në banesën ku u lokalizua thirrja telefonike dhe konstatuan faktin e denoncuar nga nëna. Në shtëpi gjendeshin të shtrira tre vajza, njëra 9 vjeçe, tjetra 3 vjeçe dhe më e vogla 8 muajshe. Dy vajzat më të vogla kishin ndruar jetë ndërsa më e madhja humbi jetën pak orë më vonë kur u dërgua në spital. Mbetet ende e paqartë se çfarë syë shtyn gruan të merrte jetën vajzave ndërkohë që mësohet se babai i tyre jeton diku tjetër po në Vjenë.